Me punën e tij ka shkruar emrin në historinë e Radio Shkodrës. Është fjala për mjeshtrin e teknikës me një kontribut 40 vjeçar në këtë institucion, Tonin Fishta, që prej vitesh jeton në Itali. Dy arsye motivojnë të vi për herë në Shkodër: festivali mbar kombëtar i këngës për fëmijë, ku ka vendosur mikrofonin e parë, dhe Radio Shkodra ose shtëpia e tij e dytë. Fishta veçon qershorin e vitit 1989, teksa do të vinte dorën e tij nga ana teknike në çdo detaj të godinës së re të institucionit mediatik. Kam punu me gjithë zemër, kam pas drejtën e rekonstruksionit çdo vendit me ndru si mas dëshirave që kam pasun. Kujtojnë me nostalgji disa prej kolegëve të tij ndër vite. Kam pas dy inxhinier, paç Aldim Hillin, inxhinier shumë i mirë, edhe Niri jashtëzakonisht i dashur. E Qerem Dibra, profesionist shumë i mirë, që kanë punu këtu në studio. Kam punu me Ali Orizin në Veru Qinakon, Skenderit Temalin, Skenderin kam pa montajet pa fund. Gjatë viteve të punës në Radio Shkodra ka përjetuar edhe momente të vështira si ai vitit 1997. Erdhën këta në demonstrusit e dëshën me hinë radio me shkatrur radion. Edhe ata të gjujt ashtu me kapsula që ajnët dhe sendet. Unë erdhën të sobat e në radion në përftyrë. Edhe nga zhurma e të malë që i banë për njenit vështu këtë një ma dopë se me tjere. Tonini mbetet një ndër kontribuesit më të denjë të Radio Shkodrës në të gjithë historikun e zhvillimit të këtij institucioni ndër vite.